Prej orës së 9 të mëngjesit, sipas njoftimit nga autoritetet greke, do të ketë vonesa dhe ndërprerje të punës në dogana për shkak të instalimit të sistemit të ri të përpunimit të dhënave. Sipas raportimeve, pika doganore e Kapshtitës aktualisht është thuajse bosh, por për më shumë ne do të lidhemi me gazetarin ton Gjensil Shkëmbi. Gjensil, përshëndetje. Çfarë po ndodh në atë pikë kufitare? Përshëndetje Esmeralda, ke shumë të drejtë. Pika kufitare e Kapshticës është totalisht bosh. Në fakt, kjo është një nga ato raste pozitive kur roli i medias është pozitiv, por po ashtu edhe lajmërimi në kohë i policisë së shtetit, një lajmërim i kryer në fakt qysh ditës së prej ditës së djeshme nga Ministria e Mbrojtjes greke. Tër kur në fakt dikur rreth orës 14:00 u lajmërua në fakt se sistemi i ri SIS do të kishte përpunim të dhënave ndaj edhe në fakt prej orës 9 të mëngjesit ditën e sotme deri në 6 të mbasdites do të ketë në fakt disa problematika me hyrjen drejt shtetit grek, shtetit helen. Në fakt, është një sistem i ri i cili është instaluar nga Ministria e Mbrojtjes greke dhe në fakt problematikat edhe pse nuk janë të shumta, problematikë në fakt ngelen vetëm rreth shtetit shqiptar, të cilët nuk e kanë shkelur asnjëherë tokën greke, pasi deri në këto momente ai është duke funksionuar në fakt me regjistra manual, çka do të thotë se ata persona të cilët disponojnë një pasaport biometrike europiane, por qoftë edhe shtetit grek, nuk paraqesin probleme drejt hyrjes apo daljes nga toka shqiptare dhe futjes drejt tokës helene, ndërkohë që për ata shtetë shqiptarë të cilët shkelin për të parë tokën greke, regjistrimi i tyre bëhet manualisht, siç shihet edhe nga pamjet. Momentalisht pika e kalimit kufitar të Kapshticës është totalisht bosh, si përmendëm në fakt, qysh në krye të erës se Qytetarët e Republikës së Shqipërisë janë lajmëruar se pika e kalimit kufitar të Kapshticës, por të gjitha pikat kufitare. Pra, kur themi pika e kalimit kufitar të Kapshticës, ne kuptojmë fakt edhe ato pika të tjera të cilët lidhin Maqedoninë me Greqinë, Shqipërinë, Maqedoninë, por po ashtu edhe aeroportet, aeroporti Nën Tereza, por qoftë edhe çdo pikë tjetër kufitare, pashë normalisht edhe pika e kalimit kufitar të Qafthanës, por po ashtu edhe Goricës, edhe Tushëmishtit, përdoren në fakt për të shkuar nga Maqedonia, nga Maqedonia më pas edhe drejt Greqisë. Momentalisht në fakt në të treja pika kufitare nuk paraqiten radh, paraqiten probleme për sa i përket hyrjes, është një vonesë në fakt, nëse dikur duhet vonohesh dikur rreth 5 apo 10 minuta për të futur drejt tokës së Helene, tani në fakt vonimi është më i gjatë për shkak se regjistrimi bëhet manualisht, por siç shihet edhe nga pamjet, pika kufitare është bosh, duke më shaktuar kështu radh, ndryshe nga herët e tjera nga që kemi mësuar të shikojmë në fakt qoftë edhe vitin e kaluar, atëherë kur në fakt radhët shkonin deri në 14 apo deri në 15 kilometra. Ditën e sotme në fakt asnjë makinë nuk është në radh, ka patur në fakt disa shtetë shqiptare, por qoftë edhe të huaj, të cilët kanë hyrë nga nëpërmjet të pikës së kalimit kufitar të Kapshticës drejt tokës së Helene, të cilët janë vonuar diku rreth 30 minuta për të kaluar drejt tokës së Helene, por pa hasur kështu problematika të mëdha. Kjo është situata në fakt deri këto momente, pritet në fakt që të mos ketë radh. Pra un jam i lumtur kur e them këtë fjali, nuk jam mësuar ta them sepse gjithmonë kur vin në Kapshticë them që do të ketë radh dhe do të vijoj deri në mbrëmje, por në fakt pritet që të mos ketë radh për shkak të lajmërimit që media por po ashtu edhe instancat zyrtare shqiptare por edhe Helene kanë kryer ditën e djeshme por edhe ditën e sotme, ndërkohë që pritet në fakt që të rikuperohet, le të themi, sistemi i ri SIS, pritet në fakt që të vendoset edhe një herë në fakt në punë dikur rreth orës 18:30 minuta, atëherë kur gjithçka pritet të funksionojë normalisht. Mirë, faleminderit Gjensil për këtë informacion.